ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lili në kanalin Monitor TV për të sjellur pranë jush në fakt lajmet edhe ngjarjet më të fundit. Do të flasim për Egli Takon, do të flasim për një personazh e cila na ka dhuruar emocion, na ka dhuruar dashuri dhe na dhuron në përditshmërinë e saj, le të them për ditë na dhuron pasion. Egli është një nga personazhet më të dashura të publikut. Publiku shqiptar e do, e vlerëson, i dhuron emocion, i dhuron mbështetje dhe e mbështet në rrugëtimin e saj. E mbështet në atë që Egli bën. Big Brother po na dhuron një emocion të paparë. Big Brother po na dhuron një dashuri të paparë. Do të thoni pse? Sepse Egli po na kujton rrugëtimin e saj në këtë shtëpi. Në momentin kur natën e mbrëmshme Ledion Liço postoi atë storyn e bukur që do të vi Big Brotheri së shpejti,